Hyrja në fuqi e ligjit të ri për pronat ka bërë që të ndryshojnë procedurat e aplikimit pranë agjencisë së trajtimit të pronave. Prej ditës së hënë 5 shtator, pronarët që kërkojnë të njihet pronësia apo të marrin kompensim financiar duhet të procedojnë sipas një urdhri të ri. Pronarët dhe trashëgimtarët mund të prezantohen për të plotësuar dokumentacionin ditëve të mërkura. Në këtë rast, dokumentat prezantohen në sektorin e shqyrtimit të kërkesave për njohje pronësie. Çdo ditë tjetër kërkesat mund të dërgohen me postë ose në zyrën e marrëdhënieve me publikun pranë agjencisë. Po të mërkurën, agjencia krijon mundësinë për të sqaruar trashëgimtarët të subjektit të shpronësuar apo personat me prokurë. Aktualisht nuk pranohen kërkesa të reja për shpronësim apo kompensim, por vetëm plotësimi dosjeve që ndodhen tashmë të depozituara. Një pjesë e mirë e këtyre dosjeve rezultojnë të paplota sipas ekspertëve të agjencisë. Sipas drejtuesve të agjencisë, të interesuarit duhet të prezantojnë dokumentat ligjor, ato hartografik dhe vërtetimin për përfitim nga ligji për ndarjen e tokës. Por ndërsa agjencia e trajtimit të pronave po përballet me sfidën e dosjeve të paplotësuara, vetë ligji i ri rrezikon të pezullohet. Kundër këtij ligji kanë bërë ankimim në gjykatën kushtetuese disa palë, presidenti, Partia Republikane dhe disa shoqata pronarësh.